Nga dita e diel, futbolli botror ka një yll më pak. Franz Beckenbauer ndroi jetën në moshën 78 vjeçare, duke lënë pas një histori e cila nuk do të zhbëhet kurrë. Një ish futbollist dhe kapiten legjendar i cili ka fituar shumë me Gjermaninë edhe me Bayernin, por që ka lënë kujtime të mëdha edhe në Shqipëri, duke qenë disa herë dhe duke luajtur kundër ekipit kombëtar dhe kundër futbollistëve shqiptar të cilët ati i kanë bërë shumë përshtypje. Profesor, ti ke qenë fush dhe ke luajtur kundër një futbollisti aq të madh si Beckenbauer. Ky futbollist kaq i madh ishte një njerëz që në rast se do ta kaloja në retrospektiv kohën atëherë, ishte një njerëz jo i thjeshtë, por shumë i thjeshtë. Pasi ne ishim një vend i vogël, një vend i izoluar, edhe e mbaj mend si sot që ai ishte një njerëz që nuk vinte kufi, ishte njësoj si ne. Ishte zor që ta kapje këtë njerëz të ngërdhesh, si ngërdheshet futbollisti apo si sportsori. Faruk Sejdini, i cili ashtu si Beckenbauer i përkushtoi karrierën futbollistike vetëm një klubi, tregoi edhe karakterin që dalloi tek legjenda gjermane atë ndeshje të 12 qershorit 1971, kur kuqezinjt humbën 2-0. Ne ishim pjesë e futbollit të egër, në rast se mund ta quajmë kështu. Edhe nga herë kur ne futeshim më shumë ashpër me mënyrën tonë, edhe na shifte me habiç, si është e mundur që çfarë bëjmë ta kështu. Pas ndeshjes në Gjermani, u mbajt edhe një banket ku sërish Beckenbauer kishte qenë protagonist. Ai u çu, edhe takoi Panajot Panon, që ne ishim në krah në te, mbasi kishte një respekt jashtëzakonshëm Panajotit dhe i dha një peshesh, një dhurat, kuptohet që materiale sportive, një çantë me këpucë, me gjëra që mundi duhesh një futbollist atëherë. Kujtimet të vyra për futbollin janë këto foto të Beckenbauerit në bulevardin Dëshmorët të Kombit, lidhur me realitetin e periudhës komuniste, por edhe ato në aeroportin e Rinasit, ku të huaj që futeshin në vendin ton, duhet të dezinfektoheshin me pretendimin që të mos fusnin asnjë mikrob nga jashtë. Franz Beckenbauer luajti për 13 vite me Bayernin, duke fituar 5 trofe europian, ndërsa me Gjermanin fitoi një botror dhe u dhoqi tek një tjetër si trener. Gjatë karrierës së tij, gjithashtu fitoi edhe 2 topa të art, pavarësisht se luante si mbrojtës.